So ka qenë e vështirë me jetu me një vend ku keni qenë të rrethum nga një komunitet tjetër? Provokimet, ngacmimet? Së kone lehtë. I nderum që po mundesh në fshatin tanë me ndërtu një shtëpi. Normal që në gëzohem, qëtu i kem tokat, qëtu kemi një lind, babë e babgjysh, qëtu kemi rrnu. E, do jenë këthy, do s'kanë mujtë më këthy. Po. Kur e përmend, Të i ndërtu edhe. Kur e përmend babë e babgjysh, s'kom qare pa u kthy pak te ta. Po, normal. A i mon men ose a kanë tregu qysh kanë jetu bre ata në Bistric? Se e di që si ven, Kanë jetu baba, ka punu në Lepsavec, edhe kanë jetu përpara me bujqësi, blegtori. Hala unë po shoh lëp, hala po shoh arat punume. Kanë punujnë, dikush ka blete, dikush lëpë, dikush sera. Punojnë. Një kojshit juvën e pyta, thash, so ka qenë e vështirë me jetu me një vend ku keni qenë të rrethum nga një komunitet tjetër. Provokimet, ngacmimet? Së kone lehtë, ajo është krejt normale që së kone lehtë, po duhet me mbijetu në që të troje tona.